E vërteta që pak mjek e thon hapur pse ecja nuk e mbron gjithmonë zemrën. Për dekada me radhë, njerëzve u është thënë se ecja është forma më e sigurt dhe më e mjaftueshme e aktivitetit fizik, veçanërisht për ata që kanë kaluar moshën e mesme. Këshilla duket arsyeshme. Ecja nuk dëmton kyçet, nuk kërkon pajisje, nuk kushton asgjë dhe mund të bëhet nga pothuajse kushdo. Për shumë njerëz, ajo është kthyer në një ritual të përditshëm dhe në një burim qetësie shpirtërore. Por pikërisht këtu fillon problemi. Sipas një doktori ortopedik me përvojë shumëvjeçare, besimi se ecja e zakonshme mjafton për ta mbajtur zemrën të shëndetshme është një nga keqkuptimet më të rrezikshme të shëndetit modern. Jo sepse ecja është e keqe, por sepse ajo shpesh krijon një ndjenjë të rreme sigurie. Njerëzit mendojnë se po bëjnë gjithçka siç duhet, ndërkohë që zemra e tyre nuk po merr stimulimin që i nevojitet për të qëndruar e fortë. Zemra nuk është thjesht një organ që rreh vetvetiu. Ajo është një muskull i gjallë që ka nevojë për sfidë, për rritje graduale të ngarkesës dhe për përshtatje. Ashtu si muskujt e këmbëve apo të krahëve, edhe zemra dobësohet kur nuk përdoret mjaftueshëm. Problemi është se shumë njerëz e ngatërojnë lëvizjen me stërvitjen. Ecja e lehtë, pa rritje të ritmit të zemrës dhe pa angazhim serioz të frymëmarrjes, është lëvizje, jo domosdoshmërisht ushtrim për zemrën. Doktori ortopedik shpjegon se në praktikën e tij ka parë qindra pacient që ecin çdo ditë, por megjithatë vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut, lodhje kronike, gulqim me përpjekje të vogël dhe probleme serioze kardiovaskulare. Shumica e tyre janë të bindur se po bëjnë mjaftueshëm, sepse askush nuk u ka shpjeguar se zemra ka nevojë për intensitet, jo vetëm për kohë. Veçanërisht pas moshës 50 apo 60 vjeç, trupi ndryshon. Metabolizmi ngadalësohet, elasticiteti i enëve të gjakut zvogëlohet dhe reagimi i zemrës ndaj aktivitetit fizik bëhet më i dobët. Në këtë fazë të jetës, aktiviteti që dikur ishte i mjaftueshëm, nuk e kryen më të njëjtin funksion. Megjithatë, shumë njerëz vazhdojnë të bëjnë të njëjtën ecje që kanë bërë prej vitesh, duke besuar se po mbrojnë zemrën e tyre. Sipas doktorit, ky është një rrezik i heshtur. Zemra mund të dobësohet gradualisht pa dhënë shenja të qarta paralajmëruese. Njerëzit ndihen mirë derisa një ditë përballen me një problem serioz. Aritmi, bllokim të enëve të gjakut apo edhe infarkt. Në shumë raste, befasia është e madhe, sepse personi ka jetuar me bindjen se ishte aktiv dhe i kujdesshëm ndaj shëndetit. Kjo hyrje nuk ka për qëllim të friksojë, por të zgjojë vëmendjen. Ecja mbetet një aktivitet i vlefshëm dhe i dobishëm, por ajo nuk duhet të jetë vetmja formë kujdesit për zemrën. Të kuptuarit e kufive të saj është hapi i parë drejt një shëndeti real dhe të qëndrueshëm kardiovaskular. Por a është vërtet kështu? Një doktor ortopedik me mbi 30 vite përvojë klinike, i cili ka trajtuar mijëra pacient me probleme të kyçeve, shtyllës kurrizore dhe lëvizshmërisë, ngre një alarm serioz. Ecja është e mirë, por nuk mjafton për zemrën. Dhe kjo po u kushton shëndetin shumë njerëzve, pa e kuptuar. Ky pohim ka habitur jo pak pacient, sidomos ata që ndihen të qetë me ndërgjegjen sepse ecin çdo ditë. Por sipas doktorit, problemi nuk është ecja vetë, problemi është keqkuptimi se ecja zëvendëson aktivitetin kardiovaskular të vërtetë. Në këtë seri shkrimesh do të analizojmë pse ecja nuk është e mjaftueshme për zemrën, çfarë ndodh realisht brenda trupit, dhe çfarë duhet të bëni ndryshe për të mbrojtur jetën tuaj. Kush është doktori dhe pse flet një ortoped për zemrën? Në pamje të parë mund të lindë pyetja: ç'lidhje ka një ortoped me zemrën? Por përgjigjja është më e thellë nga sa duket. Ortopedët janë mjekët që shohin nga afër si lëviz trupi, si reagojnë muskujt, kocka dhe kyçet ndaj aktivitetit fizik ose mungesës së tij. Gjatë viteve, doktori ka vënë re një model shqetësues. Pacient që ecin çdo ditë, por kanë tension të lartë, kolesterol të rritur, rrahje të çrregullta të zemrës, lodhje kronike dhe madje infarkte të papritura. Më thon gjithmonë: doktor, unë eci çdo ditë. Dhe unë u përgjigjem: po zemra juaj, a e di këtë? Thot ai. Çfarë ndodh realisht me zemrën gjatë ecjes së zakonshme? Ecja është një aktivitet me intensitet të ulët. Kjo do të thotë se rrahjet e zemrës rriten shumë pak. Qarkullimi i gjakut përmirësohet vetëm lehtë. Mushkërit nuk sfidohen seriozisht. Muskujt e mëdhenj punojnë në mënyrë minimale. Për një person të ri dhe aktiv, kjo mund të jetë një formë relaksi, por për një person mbi 50-60 vjeç, me metabolizëm të ngadalësuar, kjo nuk është e mjaftueshme për të forcuar zemrën. Doktori shpjegon: zemra është një muskull,
Nëse nuk e sfidon, ajo do bësohet. Ecja e lehtë nuk e sfidon zemrën. Gabimi më i madh, ecja pa intensitet. Shumica e njerëzve ecin duke folur në telefon, duke ndalur shpesh, pa djersitur, pa rritur frymarrjen. Kjo lloj ecjeje është më shumë lëvizje se sa stërvitje. Sipas doktorit, për zemrën ka rëndësi. Sa shpejt rreh, sa fort pompon, sa gjatë qëndron në një gjendje sfiduese. Nëse gjatë ecjes mund të flisni pa u lodhur, nuk ju merret fryma, nuk ndjeni rrahje të forta, atëherë zemra juaj nuk po stërvitet. Pse pas moshës 60 rreziku është më i madh? Me kalimin e viteve, elasticiteti i enëve të gjakut bie, muskujt dobësohen, metabolizmi ngadalsohet, reagimi i zemrës ndaj aktivitetit zvogëlohet. Kjo do të thotë se ajo që mjaftonte në moshën 30 vjeç, nuk mjafton më në moshën 60. Doktori paralajmëron, nëse në moshën 60 bëni të njëjtën ecje që bënit në 40, po mashtroheni. Trupi ka nevojë për një stimul më të fortë. Rasti i pacientit që bënte gjithçka si duhet. Një nga rastet që e shtyu doktorin të fliste publikisht ishte ai një burr i 67 vjeçar. Ecte çdo mëngjes 40 minuta. Nuk pinte doan, nuk konsumonte alkool, hante me mas. Megjithatë, një mëngjes u rrëzua papritur nga infarkti i zemrës. Analizat treguan zemër të dobësuar, qarkullim jo efikas, muskul kardiak të paushtruar. Ai bënte gjithçka që i kishin thënë, përveç gjës më të rëndësishme. Ta sfidonte zemrën. Ecja është bazë, jo zgjidhje. Doktori nuk thotë që ecja është e keqe. Përkundrazi, ndihmon kyçet, përmirëson qarkullimin, ul stresin, mban trupin në lëvizje. Por problemi lind kur ecja merret si aktivitet i vetëm. Ecja është hyrja, jo dera kryesore për shëndetin e zemrës. Çfarë do të ndodhë nëse vazhdoni vetëm me ecje? Sipas përvojës klinike të doktorit, zemra do të plaket më shpejt. Rreziku për tension dhe aritmi rritet. Kapaciteti fizik bie gradualisht. Lodhja bëhet e përditshme. Rreziku për infarkt rritet në heshtje. Dhe më e keqja, shumë njerëz nuk e kuptojnë derisa është vonë. Çfarë i duhet vërtet zemrës dhe pse ecja e zakonshme nuk e plotëson këtë nevojë? Pasi kuptojmë se ecja e lehtë nuk e sfidon mjaftueshëm zemrën, lind pyetja thelbësore. Çfarë i duhet realisht zemrës për të qëndruar e fortë dhe funksionale? Sipas doktorit ortopedik, përgjigjja nuk është as e ndërlikuar dhe as e rrezikshme, por kërkon një ndryshim të vogël në mënyrën si e kuptojmë aktivitetin fizik. Zemra është një muskull që përshtatet vetëm kur përballet me ngarkesë. Kur rrahjet e saj rriten për një periudhë të caktuar kohe, ajo forcohet, pompon gjak më me efikasitet dhe përmirëson furnizimin me oksigjen të gjithë trupit. Nëse kjo rritje nuk ndodh, zemra mbetet në një gjendje rehatije, duke humbur gradualisht kapacitetin e saj funksional. Roli i rrahjeve të zemrës, çelësi që shumica e injoron. Një nga gabimet më të mëdha, sipas doktorit, është se njerëzit nuk i kushtojnë vëmendje ritmit të zemrës gjatë aktivitetit. Ecja e zakonshme rrallë e çon zemrën në zonën ku ndodh përfitimi kardiovaskular. Për shumë persona, rrahjet mbeten pothuajse të njëjta si në pushim. Doktori thekson, nëse gjatë ecjes nuk ndjeni që zemra po punon më fort, ajo nuk po stërvitet, thjesht po lëvizni. Për të pasur përfitim real, zemra duhet të arrijë një nivel të caktuar intensiteti, ku frymarrja bëhet më e thellë dhe biseda bëhet më e vështirë. Ky është momenti kur trupi fillon të përshtatet dhe të forcohet. Intensiteti ka më shumë vlerë se koha. Shumë njerëz krenohen se ecin një orë apo më shumë çdo ditë, por doktori shpjegon se një ecje gjatë pa intensitet ka më pak vlerë për zemrën se sa një aktivitet më i shkurtër, por më sfidues. Zemra nuk numëron minutat, por reagimin e saj ndaj përpjekjes. Një ecje 20-30 minuta me ritëm të shpejtë, ku ndjeni lodhje të lehtë dhe djersitje, është shumë e dobishme se sa një shëtitje qetë për një ore. Kjo është veçanërisht e rëndësishme për personat mbi 60 vjeç, tek të cilët kapaciteti kardiovaskular bie natyrshëm me moshën. Pse ortopedët paralajmërojnë më herët se të tjerët? Si mjek i sistemit muskuloskeletor, ortopedi sheh pasojat e drejtpërdrejta të një stili jetese pasiv. Muskuj të dobësuar, kyçe të ngurtësuara dhe qëndrueshmëri të ulët fizike. Por ai sheh edhe një tjetër problem.
frikën e pacientëve për të ushtruar më shumë. Shumë njerëz shmangin aktivitetin më intensiv nga frika se do të dëmtojnë gjunjët, shpinën apo legenin. Kjo i shtyn ata të kufizohen vetëm në ecje të lehtë. Sipas doktorit, kjo frikë shpesh është egzageruar dhe paradoksalisht mungesa e ushtrimeve të duhura e rrit rrezikun si për kyçet ashtu edhe për zemrën. Zemra dhe muskujt, një lidhje që nuk duhet ndarë. Një tjetër pikë kyçe që thekson doktori është lidhja mes muskujve dhe zemrës. Muskujt e fortë ndihmojnë qarkullimin e gjakut dhe lehtësojnë punën e zemrës. Ecja e lehtë nuk aktivizon mjaftueshëm muskujt e mëdhenj të trupit, veçanërisht ata të kofshëve dhe shpinës. Pa këtë aktivizim, qarkullimi mbetet i dobët dhe zemra detyrohet të punojë më shumë për të bërë të njëjtën punë. Me kalimin e kohës, kjo lodhje e vazhdueshme mund të çojë në dobësim të funksionit kardiak. Shenja që tregojnë se ecja juaj nuk po mjafton. Sipas përvojës klinike të doktorit, ka disa shenja të qarta që tregojnë se ecja e zakonshme nuk po i shërben më zemrës. Lodhje e shpejtë gjatë aktiviteteve të përditshme. Gulqim me përpjekje të vogël. Rrahje të çrregullta pas ecjes. Mungesë energjie gjatë ditës. Ndjesi plogështie edhe pse jeni aktiv. Këto shenja shpesh injorohen, sepse njerëzit mendojnë se janë thjesht pasojë e moshës. Por në realitet, ato tregojnë se zemra nuk po stërvitet mjaftueshëm. Si ta forconi zemrën pa dëmtuar kyçet? Këshillat praktike të doktorit ortopedik. Një nga frikërat më të mëdha të njerëzve, sidomos pas moshës 55-60 vjeç, është se çdo aktivitet më intensiv se ecja mund të dëmtojë gjunjët, shpinën apo hijet. Pikërisht për këtë arsye, shumë persona zgjedhin të mos bëjnë asgjë tjetër përveç ecjes së lehtë. Sipas doktorit ortopedik, kjo frikë është e kuptueshme, por shpesh e gabuar. Trupi nuk dëmtohet nga lëvizja e duhur, dëmtohet nga mungesa e saj. Parimi kryesor, intensitet i kontrolluar, jo forcë e verbër. Doktori thekson se për zemrën nuk është e nevojshme vrapimi i shpejt apo ushtrimet ekstreme. Ajo që ka rëndësi është rritja graduale e intensitetit, duke ruajtur kontrollin mbi lëvizjen dhe frymëmarrjen. Një ushtrim është i dobishëm për zemrën nëse rrit rrahjet e zemrës, përshpejton frymëmarrjen, shkakton djersitje të lehtë, por nuk krijon dhimbje të mprehtë në kyçe. Kjo mund të arrihet edhe pa ushtrime agresive. Ecja e shpejtë, versioni i përmirësuar i ecjes. Doktori sugjeron që ecja të mos hiqet, por të transformohet. Në vend të një shëtitje të qetë, ai këshillon ecje të shpejtë, ku ritmi është dukshëm më i lartë. Krahët lëvizin aktivisht. Hapat janë më energjik. Frymëmarrja bëhet më e thellë. Nëse gjatë ecjes së shpejtë mund të flisni vetëm me fjalë të shkurtra, atëherë jeni në zonën e duhur për zemrën. Ushtrimet pa goditje, miq të kyçeve. Për personat me probleme në gjunjë apo shpinë, doktori rekomandon aktivitete me ngarkesë të ulët mbi kyçet, por me përfitim të lartë kardiovaskular. Bicikleta statike, noti ose ushtrimet në ujë, ushtrimet eliptike, ngjitje e kontrolluar shkallësh. Këto aktivitete rrisin ritmin e zemrës pa goditje të forta mbi kyçet. Forca e muskujve, mburoj për zemrën. Një nga këshillat më të rëndësishme të doktorit është përfshirja e ushtrimeve të lehta të forcës. Shumë njerëz i shmangin këto ushtrime, duke menduar se janë të rrezikshme. Në realitet, muskujt e fortë mbrojnë kyçet, përmirësojnë qarkullimin, e lehtësojnë punën e zemrës. Ushtrime të thjeshta si ngritje nga karrigja, ushtrime me peshë trupore, shirita elastik, mund të bëjnë një ndryshim të madh, edhe kur bëhen 2-3 herë në javë. Shembull praktik. Rutina 20 minutësh e doktorit. Doktori ndan një rutinë të thjeshtë që ua rekomandon pacientëve të tij. 5 minuta ecje ngadalt për ngrohje. 10 minuta ecje e shpejtë ose biçikletë statike. 5 minuta ushtrime të lehta për muskujt e këmbëve dhe krahëve. Nuk po kërkoj perfeksion, po kërkoj që zemra të punoj pak më fort se zakonisht. Kur duhet të ndaleni? Siguria është thelbësore. Doktori këshillon të ndaleni me njëherë nëse shfaqen dhimbje gjoksi, marramendje, gulqim ekstrem, dhimbje e fortë në kyçe. Në këto raste, aktiviteti duhet ndërprerë dhe konsultuar mjeku. Mesazhi kryesor i pjesës 3. Ecja e lehtë është një fillim i mirë, por zemra ka nevojë për diçka më shumë. Duke zgjedhur aktivitete të sigurta, të kontrolluara dhe të përshtatura me moshën dhe gjendjen fizike,
është e mundur të forconi zemrën pa rrezikuar trupin. Gabimet më të mëdha që bëjnë njerëzit mbi 60 vjeç. Pse mendojnë se janë aktiv, por zemra po dobësohet. Një nga problemet më serioze që vëren doktori ortopedik në praktikën e tij, është se shumë njerëz mbi 60 vjeç janë të bindur se janë fizikisht aktiv, ndërkohë që në realitet po bëjnë shumë pak për zemrën e tyre. Ky vetbesim i rrem shpesh është më i rrezikshëm se mungesa totale e aktivitetit, sepse i pengon ata të ndryshojnë. Pacienti më thot, doktor, unë lëviz çdo ditë, por kur e pyes si lëviz, kuptoj se zemra e tij nuk është sfiduar prej vitesh. Gabimi e rënjë. Rutina e njëjtë për vite me radhë. Trupi i njeriut përshtatet shpejt. Ajo që në fillim ishte sfiduese, pas disa muajsh bëhet e lehtë. Shumë persona ecin në të njëjtën rrugë, me të njëjtin ritëm, për të njëjtën kohë, çdo ditë. Për mendjen kjo është qetësuese, por për zemrën është problematike. Zemra nuk përmirësohet nëse nuk i ndryshon ngarkesa. Paritje graduale të intensitetit, ajo thjesht ruan një nivel minimal funksioni, ose madje humb atë. Gabimi e rë2, frika e tepruar nga lodhja. Shumë njerëz ndalojnë ushtrimin sapo ndjejnë lodhje të lehtë ose frymëmarrje të përshpejtuar, por pikërisht këtu fillon përfitimi për zemrën. Doktori thekson se lodhja e moderuar nuk është armik, por sinjal që zemra po punon. Problemi nuk është lodhja, por dhimbja ose marramendja. Këto duhen dalluar qartë. Gabimi e rë3, mbështetja vetëm te ecja. Edhe pse ecja është e dobishme, mbështetja vetëm te ajo është një gabim i zakonshëm. Pa ushtrime që aktivizojnë muskujt e mëdhenj dhe rrisin ndjeshëm ritmin e zemrës, përfitimi mbetet i kufizuar. Doktori vëren se shumë pacient nuk bëjnë ushtrime force, ushtrime për frymëmarrjen, ushtrime për qëndrueshmërinë. Kjo e lë trupin të pa ekuilibruar dhe zemrën të pa përgatitur për përpjekje. Gabimi e rë4. Pushimi tepërt mes ushtrimeve. Një tjetër gabim i zakonshëm është pushimi i gjatë dhe i shpesh gjatë aktivitetit. Njerëzit ecin pak, ndalen shpesh, ulen, flasin, pastaj vazhdojnë. Kjo e mban zemrën gjithmonë në një nivel shumë të ulët pune. Për zemrën ka rëndësi vazhdimësia e përpjekjes, jo fragmentimi i saj. Gabimi e rë5. Injorimi i sinjaleve të trupit. Lodhja e shpejtë, gulqimi, mungesa e energjisë apo rrahjet e çrregullta nuk janë gjithmonë normale për moshën. Shpesh janë shenja që zemra nuk po merr stërvitjen e duhur. Doktori thekson se shumë njerëz i injorojnë këto sinjale për vite me radhë, derisa shfaqet një problem serioz. Pasojat afatgjata të këtyre gabimeve. Sipas përvojës klinike, pasojat nuk shfaqen menjëherë. Ato ndërtohen ngadalë. Rënje e kapacitetit fizik, rritje e tensionit të gjakut, dobësimi i muskulit të zemrës, rritje e rrezikut për infarkt dhe goditje në tru. Dhe shpesh këto ndodhin tek njerëz që mendojnë se po bëjnë gjithçka siç duhet. Mesazhi i fortë i doktorit. Mos u kënaqni me idenë se jeni aktiv. Pyetja e vërtetë është, apo punon zemra juaj mjaftueshëm? Si ta mbani zemrën të fortë pas moshës 60? Pas analizës së hollësishme të gabimeve, keqkuptimeve dhe aktiviteteve të dobishme, doktori ortopedik jep mesazhin kryesor. Ecja është vetëm baza. Zemra ka nevojë për stimul më serioz dhe të sigurt. Tani është koha të shpjegojmë se si mund të veproni në praktikë. Një rutina ideale, e thjeshtë por efektive. Doktori sugjeron një rutinë të thjeshtë 20-30 minutëshe, e përshtatshme për personat mbi 60 vjeç. Ngrohja 5 minuta. Ecje lehtë ose lëvizje të buta të krahëve dhe këmbëve. Aktiviteti kardiovaskular 10-15 minuta. Ecje e shpejtë, biçikletë statike, not ose aktivitet tjetër që rrit ritmin e zemrës, por nuk shkakton dhimbje. Ushtrime për forcë dhe fleksibilitet 5-10 minuta. Ngritje nga karrigia, ushtrime me peshë trupore, shtrirje të muskujve të mëdhenj. Kjo kombinon stimulimin kardiovaskular me forcimin e muskujve dhe mbrojtjen e kyçeve. 2. Intensiteti mbi kohën. Shumë persona ecin për një orë pa rritur ritmin e zemrës. Doktori thekson, është më e vlefshme të punojë zemra për 20 minuta me intensitet të moderuar se sa një ecje e gjatë pa frymëmarrje të thellë. Rekomandohet të ndiqni një ndjesë të moderuar lodhjeje. Mund të flisni, por me fjalë të shkurtra. 3. Aktivitetet me ndikim të ulët mbi kyçet. Për personat me probleme të gjurit, ijeve ose shpinës. Noti dhe ushtrimet në ujë janë ideal, sepse forcojnë zemrën pa goditje. Biçikleta statike ose eliptikët janë një alternativë e sigurt.
Shtrirje dhe ushtrimet me shirita elastik për forcën e muskujve ndihmojnë edhe zemrën edhe stabilitetin e kyçeve. 4. Shenja që tregojnë se zemra po stërvitet. Frymarrje më e shpejtë, por e kontrolluar. Djersitje e lehtë. Lodhje e moderuar që kalon pas pushimit të shkurtër. Nëse ndjeni dhimbje të forta, marramendje ose gulqim, duhet të ndaloni dhe të konsultoheni me mjekun. 5. Gabimet që duhet të shmangni. Mos mbështeteni vetëm tek ecja e zakonshme. Mos e shmangni lodhjen e moderuar. Mos injoroni sinjalet e trupit. Mos e ngadalsoni progresin, shtoni intensitetin gradualisht. 6. Mesazhi kryesor i doktorit ortopedik. Ecja është e mirë, por nuk mjafton. Zemra ka nevojë të sfidohet në mënyrë të sigurt dhe të kontrolluar. Nuk ka moshë për të filluar. Ka vetëm vendosmërinë për të ndryshuar mënyrën si lëvizim çdo ditë. Një kombinim i aktivitetit kardiovaskular, ushtrimeve të forcës dhe fleksibilitetit është çelësi për një zemër të fortë dhe të shëndetshme pas moshës 60. Duke respektuar trupin dhe kufijtë e tij, mund të shmangni problemet serioze kardiovaskulare dhe të ruani energjinë dhe qëndrueshmërinë për vitet në vijim.